Në qytetin e Laçit prej ditësh po punohet për rehabilitimin e ujërave të projt I cili kalon mes për mes qytetit, por hapja një kanali disa metra të thellë ka shkaktuar problematika. Pamjet e tregojnë mjaft qartë se si gryrjet kanë shkuar deri tek themelet e disa objekteve. Banorët e një pallati 5-4 e kaluan natën jashtë nga frika se mos pallati do të shembet. Ata tregojnë se firma po I kryen punimet pa asnjë lloj studimi. Banorët bëjnë me dije se janë ankuar vazhdimisht, por asnjë mas nuk është marrë. 15 familje kërkojnë një zgjidhje të menjëhershme të kësaj situate, tepër të vështirë në të cilën ndodhen.